Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafa, duke theksuar se me urdhër të kryeministrit dekonspiroi aksionin për arrestimin e 4 krerëve të lartë të policisë së shtetit, të cilët dyshohen si të implikuar në trafikun e drogës. Kryeministri nuk lejon arrestimin e njerëzve që sipas tij mund të luajnë rol në implikimin e tij në krim. Arsyeja e dekonspirimit është e qartë. Edi Rama nuk mund të lejojë arrestimin e njerëzve të cilët do të luanin rol në inkriminimin e drejt për drejt të Sajmir Tahirit, të Fatmir Xhafës dhe të vetë Edi Ramës. Mos arrestimi ish drejtorit të policisë Vlorës për Lulzim Bashën ka edhe një arsye tjetër. Si mund pranoj Fatmir Xhafa të arrestoj drejtorin e policisë Vlorës, i cili për 4 vite ka mbrojtur vëllain e Fatmir Xhafës, i cili edhe pse në kërkim ndërkombëtar për trafikun e drogës, i dënuar për trafikun e heroinës, brithte dhe bredh i lirë në Vlorë. Kryetari i Partisë Demokratike ju përgjigj akuzave të Partisë Socialiste për përdorim sipas tyre nga Basha dhe PD të parave të pista për lobim me kompaninë offshore amerikane, duke e cilësuar shashk të bazuar në trillime. Basha paralajmëroi publikimin e një tjetër skandali qeveritar, për të cilin tha se është vënë në dieni nga partnerët ndërkombëtar dhe që po shqyrtohet nga ekspertët e Selis Blu. Është një shashkë bazuar në mashtrime, e cila nuk mund të largoj vëmendjen nga skandalet e jashtëzakonshme të kësaj qeverie. As nga një skandal i madh i cili është vënë në vëmendjen e opozitës nga burimet partnerëve dhe i cili po studiohet nga ekspertët tanë të sigurisë dhe të ligjeve. Basha thot se lufta kundër krimit të organizuar dhe dekriminalizimit të qeverisë është emergjencë dhe për kreun e PD-s. Largimi i Edi Ramës është hapi i parë. Emergjenca kombëtare është lufta kundër krimit të organizuar dhe dekriminalizimi i qeverisë. Është çështje e sigurisë kombëtare që kjo të nis me vettingun jo thjesht policisë, por të ministrisë brendshme dhe të qeverisë. Kryetari i Partisë Demokratike deklaroi edhe një herë se majoranca nuk ka asnjë mundësi kushtetuese që të shkarkojë kreun e KQZ-s Klement Zguri, ndërsa sa i takon krye prokurorit, ai thotë se nuk mund ta emërojë Edi Rama.